5, 4, 3, 2, 1. American Corner. Candy American. Radio Shkupi. Candy American. Përshëndetje dëgjues të dashur. Sa shpejt erdhi e entja për të sill tek ju plot aktivitete dhe mundësi të reja që ofrohen nga këndi amerikan këtu në Shkup. Shkurtimisht, si për fillim, gjatë këtij takimi do t'ju informojmë për panairin e karrierës që do të zhvillohet të premten, për një tjetër panair që do të mbahet të mërkurën e ardhshme, panairi i kolegjeve amerikane. Do të flasim edhe për festën amerikane të 11 nëntorit, ditën e veteranëve. Por gjithashtu edhe për një trajnim që do të mbahet pikërisht sot nga Rick Wion, instruktori medjave sociale. Do të sillim gjatë këtyre minutave edhe zëra dhe opinione të pjesëmarrësve në trajnime të ndryshme të mbajtura në këndin amerikan, por të gjitha këto pas një mirë mëngjesi muzikor. This sounds so good, don't you agree? Yeah, yeah. Radio Shkupi. American Corner. Finally, beloved, we meet at last. Middle of the hill, never mind the past. Only way to get to where you never been. Let's party like you ain't gon' party again. Let's roll. Let's roll. Gjithmonë me ju dhe për ju. The only way to last is the break of dawn. Radio Shkupi. Just put your phone down, get your party on. Këndi Amerikan. Who you gonna call when it's obvious, dear? Everybody you know, you can hear. Let's roll, come on. Let's roll, let's roll, let's roll. Get it turned up, get it out of control. Radio Shkupi. American Corner. Candy American. E pra, të fillojmë me atë që është në të ardhmen më të afërt. Pra, pikërisht sot në orën 15 në këndin amerikan, do të mbajë ligjëratë zoti Rick Wion, ligjërues për mediat sociale. Përvoja e tij kombinon arsimin dhe përvojën profesionale në gazetari, dizajn zhvillim, sisteme IT dhe marrëdhënie publike. Kohët e fundit ai është emëruar në EdWeek 50 për novator të lartë në fushën e marketingut digital
dhe njihet si një lider në real-time marketing, apo marketingu në kohë reale. Numri i pjesëmarrësve në ligjëratën e tij është i limituar në 25 pjesëmarrës, por nuk humbisni asgjë nëse aplikoni për ta ndjekur këtë ligjëratë. Mund ta aplikoni në adresën ac.programs@yahoo.com, duke shkruar aty emrin tuaj dhe të dhënat tuaja profesionale. E siç them shpesh unë, derisa nuk ka mbaruar, ende nuk është vonë. Tani erdhi rrava të prezantojmë panairin e karrierës, panair që do të mbahet nesër, pra të premten, prej mesditës deri në orën 18 në bibliotekën universitare këtu në Shkup. Ky panair organizohet për herë të dytë nga ana e Këshillit të Rinjve të Ambasadës Amerikane. Por çfarë ofron ai? Në këtë panair do të jenë prezente 30 kompani që do të ofrojnë mundësi pune apo stazhi për të rinjtë. Pjesëmarrës në këtë panair do të jetë edhe këndi amerikan, që do të ofroj dy vendet të reja për të rinjt që dëshirojnë të bëjnë stazhin aty. Por, i njëjti panair do të mbahet paralelisht edhe në Tetov, për t'ju dhënë edhe të rinjve tetovar mundësi angazhimi. Krenari, që përveç se specialisti resurseve në këndin amerikan, është edhe antari Këshillit Rinor të Ambasadës së Amerikës në Shkup, ofron më shumë detaje dhe udhëzime për të gjithë të rinjt e interesuar. Data e sajemit të karierës po afrohet dhe atë nesër prej në ora 12 deri në ora 6 në hapsirat e bibliotekës universitare në Shkup. Sajemi i karierës i cili realizohet për herë të dytë në Republikën e Maqedonisë nga ana e Këshillit të Rinjve të Ambasadës të Amerikës do të filloj. 30 kompani, të cilat të gjitha do të ofrojnë vende të punës ose vende për stazhim, do të jenë prezente në hapësirat e bibliotekës universitare në Shkup. Unë i ftoj të gjithë të rinjt, të cilat janë të interesuar që të provojnë fatin e tyre dhe të kërkojnë një vend pune ose vend për të filluar për të punuar si vullnetar ose si stazhier, të vinë në bibliotekën universitare në Shkup dhe të përgatisin CV-në e tyre dhe të flasin drejt për drejt me punëdhënësit të cilët do të jenë prezent në shtandet e tyre. Edhe këndi amerikan do të ketë shtandin e hapur në panairin e karierës në bibliotekën universitare nesër. Ne do të kemi të hapur dy vende të lira për stazhier të rinë në këndin amerikan. Të gjithë të interesuarit le të sjellin CV-n e tyre dhe letër të motivimit. Për mbrenda një jave të gjithë të cilët do të aplikojnë do të na i sjellin këto dy materiale, do të jenë të kontaktuar dhe do të jenë të thirrur për intervjun me të punësuarit e këndit amerikan në Shkup. Përpos sajmit të karierës i cili realizohet nga ana e Këshillit të Rinjve të Ambasadës Amerikës në Shkup, sajmi i karierës do të realizohet edhe në Tetov. Në Tetov do të ketë 15 kompani të cilat gjithashtu do të ofrojnë vende të lira të punës, si dhe vende të lira për stazhim në institucionet e tyre. Në Tetov do të ketë të organizuara 4 punëtori nga trajnues të cilat janë të përgjetur me vëmendje nga stafi i Këshillit të Rinjve të Ambasadës së Amerikës dhe atë do të ketë trajnime për atë se si të shkruhet CV dhe letër e motivimit. Do të ketë trajnim për aftësi për interview, kërkim të punës, si dhe format të stazhimit dhe të punëdhënies. Njësoj ashtu si në Shkup edhe në Tetov, panairi do të filloj prej në ora 12 dhe të zgjas deri në ora 18. Punëtorit do të udhëheqen nga profesor të lëmive për kase dhe udhëheqës nga sektori jo qeveritar. Agjenda e punëtorive mund të gjendet në faqen zyrtare të Këshillit të Rinjve të Ambasadës së Amerikës, por gjithashtu mundet të kërkoni edhe në Facebook, shkruani Career Expo Tetov ose Shkup dhe do t'ju dalin të dy eventet të cilat janë të realizuara dhe në të cilat do të mundet të gjeni më shumë informata rreth të dy panajireve të karierës të cilat realizohen si vjet në Republikën e Maqedonisë. Pjesëmarrja e të antarësuarve në
panajrin e karierës është i hapur, do me thamë nuk duhet të paraqiteni para prakisht në qovë se dëshironi të mirë një pjesë në ndonjërin prej panajrave. Edhe njerë duhet a përsëris, këtë të premte ose nesër do të mbahet panajri i karierës në Shkup, në bibliotekën universitare, ndërsa me 21 nëntor, javën e arshme, do të mbahet panajri i karierës me 15 kompani të cilat do të ofrojnë vendet të lira të punës, si dhe mundësi për stazhim në Tetov, në qendrën e Pallatit të Kulturës në Tetov. Më shumë informata mund të gjeni në web faqen e Këshillit të Tërimve të Ambasadës të Amerikës, dhe në qoftë se keni ndonjë pyetje mund të na shkruani në mail adresën ycusmac@gmail.com. Por të rejat dhe mundësit që ofrohen nga ambasada amerikane nuk reshtin. Edhe një tjetër panajir do të organizohet javën tjetër, konkretisht të mërkurën në 19 nëntor. Kësaj radhe bëhet fjalë për panajirin e kolegjeve amerikane që do të mbahet në 19 nëntor në ambientet e bibliotekës universitare, prej orës 16 deri në orën 19, ose thënë ndryshe prej orës 4 deri në 7 të pasdites. Në këtë panajir, 19 universitete amerikane do të bëjnë prezantimin e tyre për student të cilët dëshirojnë të regjistrojnë studimet e tyre në Shtetet e Bashkuara. Në këtë panajir do të prezantojnë gjithashtu mundësit për shkëmbime, bursa dhe ndihma financiare që ofrojnë këto universitete për kandidatët e interesuar nga Maqedonia. 19 universitete do të jenë të përfaqësuara nga ana e diplomatëve të ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Maqedoni. Këta diplomat do të prezantojnë universitetet ku ata veti kanë kryer studimet e tyre, e që në këtë panajir do të ofrojnë si mundësi studimi për studentët tanë. Pasi ju informuam për gjithçka ku mund të aplikoni gjatë ditëve të ardhshme, të mos harrojmë se në Këndin Amerikan janë në rjedh edhe shumë programe të parapara në kalendarin e muajit nëntor, si orët e hapura për programin Fulbright, orët e komunikimit, orët e gatimeve të nëntorit me Beverlin, kursi për aftësim kompjuterik për arsimtarët e të tjerë. Një trajnim tashmë i përfunduar në Këndin Amerikan ishte ai i anglishtes për shkenca politike. Muhamet Sakipi, studenti anglishtes në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik, antar i rregullt i Këndit Amerikan këtu në Shkup dhe pjesëmarrës në këtë trajnim, ndan me ju këtë eksperiencë mjaft të dobishme për të. Unë jam Ahmet Sakipi, jetoj në Shkup, jam student në International Balkan University, ku studioj anglishtën, jam antar i Këndit Amerikan që 2 muaj, për Këndin Amerikan jam informuar nga libraria universitare, kjo është trajnimi i parë ku kam marrë pjesë. Në këtë kurs aplikova fillimisht pasi që dua të përmirësoj fjalorin në gjuhën angleze, por gjithashtu ky kurs mundëson pasurimin e fjalorit në terminologji nga fusha e shkencave politike. Këtë dola shumë i kënaqur nga organizimi dhe trajnimet që ndoqëm. Unë ndjeki Këndin Amerikan edhe në të ardhmen do të aplikoj për kurset e tjera. Muzika në vazhdim do të na vijë në ndihmë që ju të mbani shënim për aplikacionet që ju kanë zgjuar interes, kurse ne të bëhemi gati për t'ju rekomanduar pas pak titullin e radhës nga letërsia bashkohore amerikane. American Corner. Gjithmonë me ju dhe për ju. Radio Shkupi. That you're living a lie, but that's okay, baby.
Gjithmonë me ju dhe për ju, Radio Shkupi. Këndi Amerikan. American Corner. Këndi Amerikan. Radio Shkupi. Po, me siguri po prisni të dëgjoni librin e radhës që do t'ju prezantojmë. Do të mbërrim edhe aty, por fillimisht të rikujtojmë që kjo javë që po lëm pas, shënoi një datë të rëndësishme, jo vetëm për Amerikanët, por për mbar botën. Bëhet fjalë për 11 nëntorin, fest që në Amerikë emërtohet si dita e veteranëve e që përkon me fundin e luftës së parë botërore, luftë që zgjati nga viti 1914 deri në 1918. Lufta e parë botërore mori fund me një marrëveshje paqeje që u nënshkrua mes aleatëve dhe Gjermanisë në 11 nëntor të vitit 1918. Kjo ditë në Shtetet e Bashkuara njihet si Dita e Veteranëve dhe në vende aleate ajo njihet si Dita e Armpushimit. Ndalemi dhe tek dëshmitë e gjalla të luftës së parë botërore. Frank Buckles, tashmë 107 vjeçar, mund tjetë ushtari i fundit Amerikan që jeton që prej kohës sa asaj që njihet si lufta e madhe. Si pjestari ushtris Amerikane, Frank ishte shofer ambulance në Francë dhe ndihmon të ushtarët e plagosur Amerikan dhe ata francez. Gjatë luftës u plagosën rreth 200.000 ushtar Amerikan, kurse 50.000 ushtar Amerikan
humbën jetën vetëm në tokën franceze. Në luftën e parë botërore, mbi 9 milion ushtaraku vran dhe rreth 20 milion u plagosën. Llogaritet se rreth 5 milion civil humbën jetën. Kryeqyteti amerikan, Washingtoni, ka një numër memorialesh, përfshir edhe një të tillë për të rënët e luftës së dytë botërore, por nuk ekziston një memorial kombëtar për luftën e parë botërore dhe ajo që përkujton këtë luftë është një muze në Kansas City të shtetit Kansas. Lufta e parë botërore mori fund me një marrëveshje paqeje që u nënshkrua mes aleatëve dhe Gjermanisë në 11 nëntor të vitit 1918. Kjo ditë në Shtetet e Bashkuara njihet si Dita e Veteranëve dhe në vendet aleate ajo njihet si Dita e Armpushimit. Mu kujtua nga ky artikull se autoria e njohur amerikane Daniel Steele në librin e saj voluminoz UNAZA, që ne ju a kemi rekomanduar për lexim tashmë, bën një përshkrim të gjallë të kësaj lufte, duke kapërcyer nëpër tre breza. Por ne sot do t'ju rekomandojmë një tjetër libër nga një autore po aq e njohur. Bëhet fjalë për autoren amerikane Sandra Brown dhe librin e saj Kurora e Nuses. Ja edhe një paragraf i shkurtër i shkëputur nga ky libër. Kamila qëndronte para pasqyrës duke u krehur dhe duke vështruar me vëmendje figurën e saj, duke i si gjithmonë, përveç të kuqit të ftohtë të ngjyrpjeshkë të faqeve. Ajo përpiqej të gënjente veten, duke e përligjur këtë të kuq me nxehtësinë e oxhakut dhe jo me emocionin, teksa kujtoi natën e kaluar në shtrat me xhakun. Epshi për njëri tjetrin ishte i pashuar. Ajo natë në jut u zbeh e u venit para lumturisë që kishin provuar vetëm disa orë më parë. Vajza filloi të qante me ngashërim. Ajo ndodhi mbrëm, ndërsa sot, në dritën e qartë të pamëshirshme të ditës së re, e kuptoi se s'kishte ndryshuar asgjë. Gjithsesi, xhaku nuk e dashuron. Po pse dreshin trupi e kishte tradhtuar kaq keq? Kamila donte ta urrente, ta përbuzte xhakun. Por kur kujtoi duart dhe buzët e tij, me çmjeshtëri luanin ato në trupin e saj, si në një instrument të akorduar mirë, e pushtoi përsëri një dëshirë zjarrt për prekjet, për këdheljet dhe puthjet e tij. Ishte ky vetëm një fragment i shkëputur nga libri Kurora e Nuses së autores amerikane Sandra Brown. Edhe këtë libër mund ta gjeni në këndin amerikan këtu në Shkup, për në të dyja gjuhët, si në atë originale, pra në anglisht, por edhe në gjuhën tuaj amtare në Shqip. Gjithmonë me ju, Radio Shkupi. Këndi amerikan. American Corner. Këndi amerikan. Radio Shkupi. Minutat dedikuar këndit amerikan këtu në valet e Radio Shkupit përfunduan. Do të takojmë sërish pas një jave të njëjtën e ardhshme në të njëjtin vend, në të njëjtin orë. Me ju ishin producenti Shpend Ahmeti, autore Mirela Saidi. Gjithmonë me ju dhe për ju. Radio Shkupi.